Jemi rikthyer dashumiq në këtë pjesë të fundit të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, tashmë për të fokusuar tek muzika. Do të kemi sot kënaqësinë të jemi në studio me zotin Nestor Kraja, pedagog i historisë së muzikës dhe kompozicionit në Universitetin e Arteve, i cili ka sjellë librin e fundit shkrimë mbi muzikën me fokus sjelljen e artikujve problemor dhe informativ. I themi mirëmëngjes së bashku. Mirëmëngjes. Mirë se erdhët, zoti Kraja. Pse vendosët të sillnit një botim lidhur me shkrimet e muzikës? Un kam vite që si thua, shkruaj kritik muzikore dhe janë një sër librash dhe një sër artikuj që rinë edhe flenë aty ke unë. Vitet e fundit, mendova që duke i organizuar dhe duke i par ato që ja vërtet të vlefshëm dhe që mund t'jen me rezonancë edhe për të ardhmen, të mund të botohen. Me qëllimin e vetëm, sepse mund t'jen një shembull shumë i mirë për studentët. Mua do të desha të mendoja që studentët duhet nga cmuar në këtë drejtim, sepse ata janë ardhme, ata duhet të hidhen në detin e kritikës muzikore. E thjesht një kritik muzikore nuk është e thjesht, sepse duhet përveç kulturës edhe fantazisë bukur personale, duhet dhe një lloj guximi, duhet dhe një lloj drejt për drejtësie në komunikim. Duhet fundi fundit edhe një lloj patriotizmi, sepse duhet ta duash këtë vend që të mund të përpiqesh për ta korrigjuar ashtu si një skulptor i gjërat e imta. Në këtë drejtim, kjo ishte ideja kryesore përse unë u ula për të bërë këtë. Megjithatë, profesor, duket si tabu në fakt, por ajo që ka vuan në thelb arti shqiptar është kritika. Edhe këtu jam gjithë përfshirës, muzika, piktura, teatri, kinema, edhe duket sigur nuk kemi një të tillë. Megjithatë, nëse i rikthehemi botimit tuaj, a kanë fokus vetëm studentët apo është më gjithë përfshirës? Pra edhe ata që merren me kompozicion, me muzikë, mund të jenë një target shumë i mirë për botimin tuaj. Kur them studentët, unë parashikoj ose paramendoj të gjithë studentëve dhe të gjitha degve. Një edhe një instrumentist mund të jetë një kritik shumë e mirë. Edhe një dirigjent, edhe një kompozitor, edhe një muzikolog, të gjithë mund e kanë këtë premisë. Problemi është ke likuidi që ata kanë, pastaj tek mënyra se si ata e përdorin talentin dhe mençurinë e tyre. Se si afrohen me dashurinë për vendin dhe për muzikën kombëtare fundi-fundit, sepse sigurisht të kritikosh duhet të dish në radhë të parë, por edhe të duash. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Por flasim pak për atë çfarë sjell konkretisht ky libër për lexuesin. Atëre, unë e konceptova librin në katër grupe të mëdha. Në grupin e parë janë artikuj problemor. Unë hedh diskutime mbi problemet të rëndësishme të strategjisë muzikore në Shqipëri, që lidhen sigurisht me Ministrinë e Kulturës, lidhen me institucionet të ndryshme. Dhe për çfarë periudhash? Në periudhën 2017-2023. Dakord. Dhe jam munduar që të debatoj me veten në rrafshe të ndryshme, por edhe në këndvështrime të ndryshme, për të sjell një panoramë 360 gradë të asaj që diskutohet. Sigurisht aty ka dhe sugjerime personale se si mund të zgjidhet apo se si mund të kolaudohet problemet e tila. Në grupin e dytë janë artikuj krejtësisht kritik, të cilat kanë lindur në momentet caktuara gjatë koncerteve, gjatë aktiviteteve artistike, dhe që sigurisht ne në mënyrë teknike kemi si thuash evidentuar problemet të instrumentizme, qoftë edhe problemet të krijimtarisë. Pra, problemet të lojës në instrument, apo në ansambl, por edhe problemet të krijimtarisë. Në grupin e tretë, unë kam vendosur disa artikuj që janë portrete të figurave më emblematike të muzikës shqiptare. Qofshin ata në Shqipëri, qofshin dhe jashtë vëndit. Aty ka artikuj të cilët janë frymëzuar një çikës më shumë dhe kanë bërë një pikturë më të holësishme të artistëve. Ka dhe artikuj një çik më të si janë përzgjedhur artistët pikërisht këto portrete që ju kjo është një përzgjedhje personale. Unë nuk mund të them që e kam marrë me listë emrash apo e kam marrë me rëndësi peshe specifike.
në gjatë jetës, si më thënë, për cilës e aktiviteteve artistike, unë kam parë që Filani e meriton të ketë një, një portret, dhe jam munduar që ky portret të mbes edhe me disa stagnacione artistike, disa element artistik, si thuash. Edhe vepra që mundi këtë lënë në Shqipëri, patjetër. Pa diskutim. Nuk po flas vetëm për kompozitorë, po flas edhe për instrumentist. Po sigurisht edhe krijues, unë kam bërë për shembull një punim për Femi Ibrahimin, që ka qenë pedagogu im, dhe jam munduar ta skalis në konceptet e tija më të rëndësishme, edhe në atë çka është pozicioni i tij kundrejt muzikës shqiptare, dhe në fakt është goxha e rëndësishme. Por, ka edhe një moment tjetër për ta kuptuar edhe më mirë edhe natyrën e kritikës që përmban botimi juaj. Flasim për kompozitor dhe muzikë të cilës kategori, pra të gjitha zhanerave, sepse pjesë muzikës, një këngë, një muzike, nuk është vetëm kompozitori, instrumentistët, pra notat, po është edhe teksti, pra në gjithë kuptimin e saj? Sigurisht në gjithë kuptimin. Dhe ku është aty ka dhe artikuj, aty ka dhe artikuj për një grup folklorik që ka debutuar në një nga këto festivalet rajonale. Sepse kam evidentuar që pasioni dhe dëshira e tyre për të kënduar këngën popullore polifonike ishte e mrekullueshme. Ishte frymëzuese. Dhe kam dashur që këtë frymëzim ta përçoj nëpërmjet një artikulli. Aty ka edhe një artikull tjetër për një grup polifonik, më falni, për një grup folklorik në veri të vendit, që krijojnë tingëllimet jashtëzakonshme me instrumentat e tyre. Pra, nuk është vetëm muzika serioze që e quajmë ne, apo profesionale, por edhe muzika popullore, edhe muzika e lehtë, ka artikuj për muzikën e lehtë, ka siç ka dhe artikuj për koncertet të ndryshme që kanë ardhur. Dhe shumë mirë në fakt që është gjithë përfshirës dhe nuk ndjen, le themi, të lënë në hije një pjesë e artistëve apo muzikës që ata kanë zgjedhur të bëjnë. Megjithatë, ju keni pasur... Ky është koncepti i mbi muzikën. Unë çdo tingull e konsideroj muzikë dhe fundi fundit edhe literatura është thotë, të rjeta jonë është mbushur me muzikë. Bashkë me tingull. Ju keni sjellë përpara këtij botimi, keni sjellë sigurisht për lexuesit dhe një botim tjetër siç është historia e muzikës shqiptare. Sigurisht duke dhënë kontributin tuaj, le të themi në një pjesë të caktuar të historisë për sa i përket muzikës shqiptare. Dhe nuk e di a keni përfshirë pikërisht kohën që jetojmë për sa i përket muzikës që bëhet në këto kohë që po flasim, ku për thënë vërtetën ka shumë për diskutuar. Libri i historisë muzikës shqiptare ishte vjet, pothuajse në këtë kohë. Dhe përfshin në një periudhë nga antiketeti deri në ditët tona. Sigurisht në ditët tona janë dhënë tablo të cilat janë mirë pranuar edhe mirë konsideruar nga kolegët. Pra vlerat të cilat janë sankcionuar në një lloj mënyre. Por duhet të dimë që koha i ratifikon vlerat e krijimtarisë, sepse historia e muzikës është historia e krijimtarisë muzikore të një vendi. Kështu që do edhe një çik kohë për të sankcionuar dhe për të treguar vlerat e tyre. Por ama, historia e muzikës sigurisht mund të përcaktoj kurbat zhvilluese të zhvillimit të muzikës në një vend. Faleminderit shumë zoti Kraja që ishit me ne në studio. Faleminderit dhe ju. Faleminderit profesor, ishte kënaqësi dhe shumë suksese me botimin tuaj. Faleminderit.